Shumë kandidat të cilët u të roqën nga gara për kryetar bashkie, ndoshta në nëzë, ndoshta disa edhe me zë e figur, kanë pranuar që janë ndjerë të kërcënuar për të kandiduar. Ju ka kërcënuar njëri, ndonjëherë? Mua me thënë të drejtën, unë e them këtu dhe e them në çdo vend, unë nuk ka shansë më kërcënoj njëri dhe unë nuk intimidohem nga askush. Absolutisht vendimet që i kam marrë në konsciencë të plot, duke unë konsultuar me hierarkin drejtuese, por edhe me bazën dhe jam këtu ku jam. Por edhe njëherë e them këtë, nuk ka shansë më kërcënoj njëri dhe nuk i tre me maskujt. Unë eci në drejtimin tim, në rrugën time, duke qënë i bazuar në ato vlera për të cilat luftojnë. Absolutisht nuk jam bashkuar me rithemelimin për vlerat që ata nuk përfaqësojnë. Ja, sepse mendoj që Partia Demokratike duhet të ketë një forcë euroatlantike dhe të ketë një program tërësor zhvillimor për vendin pa njerëzit që kanë futur duar në xhepat e qytetarëve.